Po dy fjalë për këtë ikjen e Fatos Nanos, që qau i gjithë Shqipëria. Të thashun, Shqipëria është në orën 2 të natës. Kur të zgjohet nga gjumi, mbase do të shikoj që nuk duhet qante, por duhet qeshte. Duhet edhe herë një kryeministër si Fatos Nano, thonë. Po, pse? Që të lozi tërdit Bixhos. Që të bëj Bixhos Shqipërinë. Për qa? Ka qenë kryeministri më i dalë për shqiptarët. Po pra të thash edhe një, kur të zgjohen nga gjumi, se nuk tha kota i tha. Ishte njeri prift. Do më thënë, co fshatar atje vajti jashtë shtetit, po themi për shembull si në Greqia dhe atje, qatë bende, e punoj të një prift, edhe e more e i për zmeqar, kur këthy këtu, i tha unë kam bërë shkolla atje për prift. Edhe më zgjohën prift në fshat. Ky beri namin atje, tëra maskaralleqi, ti ropi ata fshatarët, i beri tëra të këqijet e mundshme, po erdi një ditë që u plak, po para se të plake, ishte martuar, kështë bërë fëmi, qunin e qoj me të vërtet për të bërë shkollë. Për prift, se e kështë parë lezetin vetes në biznes. Edhe erdi dita që qunin baroj shkollën u këthy u bë prift në fshat, dhe jati ishte duke dhe në shpirt, e thret të birin, thot, ama në birin, thot, mu kungoj, thot, se unë kam bërë shumë të këqia, edhe do më malkoj gjithë fshati. I erdi kohë e vdekës ati, e dinde i që, do më dhe si do që tjetë diçka kështë mbetur nga thenjet e fesë. Vede biri, thot, baba, thot, ik pa merak, thot, se nuk të malkor njeri. Ama në biri, thot, po unë kam bërë këte, kam bërë këte. Po pra, ik baba i tha, se nuk të gjenjë gjej, tha. Ama në biri, po kam bërë dhe këte, po kam bërë dhe këte. Gjorë, baba i tha, ik të thash unë, tha, po të themi, tha, dhe ik i qetë ta në atë bota, se nuk të malkon do të njeri ty, tha, se ti, tha, për shembull, tha, për një dasëm ke marrë një Napoleon, unë do marrë 3. Ti ke quar njeri në vdekje me 2 Napoleon, unë do marrë 6. Dë harrohesh vetë, dë harrohesh vetë të dalun. Ti, tha, i ke berë filanit gruan, tha, unë do t'i bej gruan e vajzën e kushurirën e qatë ketë. Po prifti të? Po prifterin me maskarej se shpe, ku ka? Ne, se e di gjithë bota. Po hajde, s'karët si. Do me dhenë, Masorës dëmët. Tema është kjo që me që dolën ca maskarej më maskara se aji, njerëzit thonë tash sa i mi ishte nanë. Në rregull jeni? E morë desh. Kanë qarë më shumë se për Enver Hoxhën më burë, për Fatos Nanon. Po mire... Kush të dilte më i pari në media duke bërë garë, takimi i fundit me Nanon, ku e njofta Nanon, ku e piva gotën, ku e lujta letrën. E di teorinë e Laviersit ti? Jo, unë s'di asgjë, jam... Teoria e Laviersit, e di qa është Laviersi e be? Null fare. Laviersi e rejorës. Jepi pra jepi. Laviersi ngrihet për shembull ta zëm 45 gradë në të majtën dhe kur bie shkon 45 gradë nga krau tjetër. Dakor? Dhe vazhdon kjo lëvizje. Shqiptarët kanë qarë shumë këto vite, kanë qeshur shumë këto vite me gallatat e parlamentit e budalliqet e këtu, dhe erdhi koha që kishin nevojë edhe të qanin. Ka shku këtë 25 që tjetër. Ka 25 që tjetër. Pra, po këtu do vim prapë, se të është ty edhe jo, pra, sa të marën po këtë do të Kur vdesi Rama, kështu të bëjmë kur vdesi Rama, kur vdesi Berisha. Këtë pun kanë. Fillu qanë edhe për njëjë tjetër, qajti Berisha për Fatos Nanon. Këtë pun kanë, mos kim në ratë. Ishte shumë preks. Këta janë showmen, do më dhe njerëz që lozin teatr me popullin e tyre, dhe me radhë. Sot lozin këta, nesër do lozin me këta, e kështu me radhë.